Ndërkohë do të lidhemi drejt për së drejti me një konferencë për shtyp që po jep presidenti amerikan Joe Biden, i cila vjen pikërisht pas takimit që ka zhvilluar me presidentin rus Vladimir Putin ditën e sotme në Gjenevë të Zvicrës. Më herët është dëgjuar edhe jo se çfarë ka thënë Putin për gazetarët, sigurisht duke u përgjigjur edhe interesit të tyre, por në këtë moment ne do ndjekim atë se çfarë është duke thënë presidenti amerikan Joe Biden, dhe këtë do ta mundësoj edhe kolegja Suada Mehmetaj nëpërmjet përkthimit të saj. Është një komunikim me gazetarët e presidentit amerikan në lidhje me atë se çfarë është diskutuar sot në takimin e zhvilluar në Gjenevë të Zvicrës bashkë me homologun e tij rus Vladimir Putin. Ishte një dialog konstruktiv, ka thënë ndër të tjera Putin, por në fakt pritet me interes edhe ajo se çfarë do të thotë Biden në lidhje me këtë takim. Sigurisht që në qendër ka qenë edhe puna, fokusi ku do të vlerësohet edhe përmirësimi i mëtejshëm i marrëdhënieve mes të dy shteteve, si të Amerikës ashtu edhe të Rusisë, por duhet dëgjuar në fakt ajo se çfarë do thotë presidenti amerikan në këto momente. I kam dërguar, thot, i dhash një listë presidentit Putin me 16 pika dhe kërcënimet, cilat mund t'i paraqiten, le të themi, ose janë të cënueshme. Vendet të cilat janë të përgjegjshme duhet të ndërmarrin veprime dhe akte të përgjegjshme kundër veprimeve, le të themi, të cilat cënojnë sigurinë dhe rregullin. Duam që të jemi, le të themi, në hetim dhe në vazhdimsi me të gjitha këto akte të cilat cënojnë, le të themi, politikën. How it is in the interest of both Russia and the United States to Dhe ensure ne that Iran do mundohemi të gjejmë, le të themi, një zgjidhje të përshtatshme për të dyja palët, qoftë për popullsinë në Shtetet e Bashkuara apo në Rusi, thekson Biden. The Arctic remains a region of cooperation rather than conflict. I caught part of President Putin's press conference, and he talked about the need for us to be able to have some kind of modus operandi where we dealt with making sure the Arctic was in fact. Një nga tema që është diskutuar në takim Biden thekson se është edhe tema eksplorimeve në Arktik, apo edhe situata me terrorizmin në Afganistan. Not to have a resurgence of terrorism in Afghanistan. There are also areas that are more challenging. I communicated the United States' unwavering commitment to the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. E theksova edhe një herë që Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara në ruajtjen e pavarësisë dhe integritetit të Ukrainës. He just has a different perspective of what to do about it. But I know you have a lot of questions. Por që nuk është arritur, le të themi, në një vendim deciziv në lidhje se me atë se çfarë do të bëhet në të ardhmen në lidhje me situatën dhe tensionin në Ukrainë. Unë bëra atë bëra atë për cilën kam ardhur të vendosim, le të themi, urat e dialogut dhe komunikimit mes këtyre dy vendeve. Dhe së dyti doja që të bëja ose të transmetoja të gjitha vlerat dhe ato të cilat ne si vend besojmë dhe t'ja u paraqesim këtë gjithë. When we disagreed, I disagreed, stated where it was. When he disagreed, he stated, but it was not done in a hyperbolic atmosphere. Kishte shumë pika për cilat ne nuk është se, le të themi, ose kishte shumë përplasje, por që ne arritëm të gjejmë një situatë ose të bijem dakord. We rallied our fellow democracies to make concerted commitments to
take on the biggest challenges our world faces. And now we've established a clear basis on how we intend to deal with Russia and the US-Russia relationship. Ne përcaktuam atë se çfarë do të bëhet, le të themi, me Rusinë edhe me mënyrën se si do t'i ndjekim në të ardhmen. Folks, look, this is about how we move from here. Kjo e gjitha ka të bëjmë me atë se çfarë ne do të bëjmë në të ardhmen. Significant portion of what President Putin's press conference was. And as he pointed out, this is about practical, straightforward, no-nonsense decisions. You have to make or not make. Kjo ka të bëjë me të gjitha vendimet në cilat ne do t'i marrim. Do të gjejmë dhe do të përcaktojmë atë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen në lidhje me vendimet strategjike dhe geostrategjike. Ne do të arrijmë të zbulojmë nëse kemi arritur të sigurojmë një marrëveshje për kibernetikën në të ardhmen. Президент идет, мы с вами начинаем. Я буду, чтобы упорядочить, предлагать вам задавать вопросы. Так прям встречайте президента. Уважаемые друзья, дамы и господа, Friends, ladies and gentlemen, good afternoon. I am at your disposal. I think there is no need Tani do të fillohet edhe me pyetjet, sesionin e pyetjeve që do t'i bëjnë gazetarët. The regional conflicts. US intelligence The trade relations, yes, we have also talked about the cooperation in the Arctic, so that's the topic, so please, the floor is yours. just mentioned. Putin, in his news conference just now, accepted no responsibility for any misbehavior. Your predecessor opted not to demand that Putin stop these disruptions. So what is something that Perhaps you could tell us which topics you discussed in detail. We're interested in the issue of Ukraine. Have you discussed Donbass? Have you discussed the Gazetarët po e pyesin presidentin Biden në lidhje me konfliktin që ekziston mes Rusisë dhe Ukrainës në raport me rajonin e Donbass. Knew about that. As for the return of the ambassadors to their workplaces, so to say, to Moscow, and of an American ambassador and to Washington and the Russian ambassador, we agreed to resolve this matter. They will return to their location. Presidenti Biden theksoi se kjo çështje në lidhje me Donbass do të shqyrtohet dhe do të trajtohet dhe theksoi edhe një herë që për situatën e Ukrainës është diskutuar në takimin e sotëm me presidentin Putin. Along the whole range of diplomatic matters. There are a lot of things to discuss, a lot of work to be done. I guess both parties and the American party too, they intend to look for a solution of all these issues. As for Ukraine, yes, we talked about this. I can say we talked about it in detail. Biden thekson se është diskutuar sot në lidhje me Ukrainën dhe do të mundohet të gjendet një zgjidhje sa më shpejt të jetë e mundur për statusin e saj. In the world. There are other nations of significant consequence, i.e. the United States of America being one of them. Mr. President, just a quick follow on the same theme of consequences. You said just now that you spoke to him a lot about human rights. What did you say would happen if opposition leader Alexei Navalny dies? E pyesin në lidhje me situatën e drejtave të njerëzit dhe atë se çfarë ka ndodhur me Alexei Navalny. For Russia, I'll go back to the same point. What do you think happens when he's saying it's not about hurting Navalny, all the stuff he says to rationalize the treatment of Navalny, and then he dies in prison? I pointed out to him that it matters a great deal. Thekson Biden se ajo, ose të paktën bisedimet e ditës së sotme I tregova dhe një herë Putin se është fundamentale diskutimi dhe respektimi I drejtave të njeriut. It's called the Chemical Weapons Treaty. Can't be trusted. It's about trust. It's about their ability to influence other nations in a positive way.
është gjithmonë në lidhje me besimin. Would you like to trade? And by the way, we talked about trade. I don't have any problem with doing business with Russia as long as they do it based on Sa i international norms. përket biznesit, It's in our interest to see tregtisë, the Russian people do nuk well kam asnjë economically. interes si Shtetet e Bashkuara të mos zhvillojmë biznes me Rusinë. That won't happen with us. It will not happen with other nations. And he kind of talked about that, didn't he, today? About how the need to reach out to other countries to invest in Russia. Ne e diskutuam në takimin e sotëm edhe për nevojën që vendet e tjera mund të kenë për të investuar në Rusi. Who was in house arrest, and I pointed out, you want to get American business to invest, let him go. Në qoftë se, dhe unë e theksova në takim, në qoftë se Rusia do donte që biznesmenet amerikanë të investojnë aty, duhet të lejohen, duhet që Rusia të pranojë I know ata. we make foreign policy out to be this great skill that somehow is sort of like a secret code. All foreign policies is a logical extension of personal relationships. Në fakt, politika, pavarësisht se si mund të duket si një standard ose një diçka të jetë lartë, ndonjëherë çdo gjë ka të bëjë më tepër me zgjidhjet, le të themi, racionale. Somehow managed so that you can participate in the benefits that flow from them, it hurts you. E mira e politikës është që të arrijnë, ose zgjuarësia është të arrijnë të bësh zgjedhjen e duhur në formën dhe momentin e duhur. That's not true. But my generic point is, it is more complicated than that. David Sanger. I thought I just saw David. There he is. David Sanger, jep fjalën një nga gazetarët që është in i the run-up to pranishëm. this discussion, there's been a lot of talk about the two countries spilling down into a Cold War. And I'm wondering if there was anything that you emerged from in the discussion that made you think that With your permission, I'm going to take my coat off. Është folur shumë thot kohët e fundit në lidhje me atë që quhet luftë e ftohtë. Move away from his fundamental role as a disruptor, particularly a disruptor of NATO and the United States. And if I could also just follow up on your description of how you gave him a list of critical infrastructure in the United States, did you lay out very clearly what it was that the penalty would be for interfering in that critical infrastructure? Did you leave that vague? Did he respond in any way to it? A I keni dërguar ose a I dhat një listë, le të themi, të atyre pikave të infrastrukturës ose ato pika të cilat janë të papranueshme për ju? Cyber capability. And he knows it. He doesn't know exactly what it is, but it's Ne significant. kemi aftësitë ose kemi, le të themi, burimet tona kibernetike të mjaftueshme. We will respond. Në qoftë se do të ketë kërcënime tjera, ne do t'i përgjigjemi këtyre kërcënimeve kibernetike, thekson Biden. Së dyti, I think that the last thing he wants now is a Cold War. gjëja e fundit që Putin do donte tani është një luftë e ftohtë. You got a multi-thousand-mile border with China. China is moving ahead, hell-bent on election, as they say. Në anën tjetër, sepse ka një Kinë e cila është jashtëzakonisht e fuqishme dhe që po ecën përpara në gjithë aspektet. You need to move it in a more aggressive way in terms of growing it. Dhe ka nevojë, le themi, që të zhvilloj një ekonomikisht më shumë vendin. Dhe nuk është në interesin e Rusisë të zhvilloj, le themi, një luftë të ftohtë. This is not a kumbaya moment, as they used to say back in the 60s in the United States, like let's hug and love each other. Nuk është një politikë le të përqafojmë dhe të duam njëri tjetrin, por që një luftë e ftohtë nuk është në interesin e asnjërës palë. And I truly believe he thinks that. He understands that. Dhe unë e besoj se Putin e di këtë gjë dhe e kupton këtë gjë. He still, I believe, is concerned about being, quote, encircled. He still is concerned that we, in fact, are looking to take him down, etc. He still has those concerns. E mendoj akoma se ai është I shqetësuar se Shtetet e Bashkuara duan ta mposhtin, në thonjë za atë. Jennifer Jacobs.
Thank you, Mr. President. Is there a particular reason why the summit lasted only about 3 hours? We know you had maybe allotted 4 to 5 hours. Was there any reason it ran shorter? Also, President Putin said that there were no threats or scare tactics issued. Do you agree with that assessment that there were no threats or scare tactics? A ka një arsye sepse takimi zgjati 3 orë e gjysmë, më pak se ç'ishte parashikuar dhe vetë e pyet për deklaratat e Putin në lidhje me sulmet kibernetike. Is when the last time two heads of state have spent over 2 hours in direct conversation across the table, going into excruciating detail. Është në një nga ato takime të rralla që presidentët, krerët e shtetit të kenë shpenzuar më shumë se sa 2 orë bisedime intensive kokë në kokë. Dhe theksojnë që unë të paktën nuk mund të përmend një gjë të tillë. We had covered so much, and so there was a summary done by him and by me. Ne arritëm të mbulojmë tema të shumta, një spektër të gjerë bisedimesh. Amplification or made sure we didn't have any misunderstandings. Dhe u theksuam ose u munduam të paktën që të mos kemi asnjë keqkuptim gjatë këtij bisede. Okay. What next? What is going to happen next is we're going to be able to look back. Dhe për të përcaktuar se çfarë do të ndodhë le të themi në të ardhmen. Për gjërat të cilat ne vendosëm le të themi të diskutojmë, të ulemi për diskutuar, funksionuan deri diku. Are we further along in terms of and go down the line? That's going to be the test. I'm not sitting here saying because the president and I agreed that we would do these things that all of a sudden it's going to work. I'm not saying that. Nuk dua të them se sepse ne dy presidentët ram dakord që të diskutojmë ose ram dakord për diçka, nuk do të thotë që çdo gjë do të funksionojë ashtu siç ra dakord ditën e sotme. No, there were no threats. There were, as a matter of fact, I heard he quoted my mom and quoted other people today. It was very, as we say, which will shock you coming from me, somewhat colloquial. And we talked about basic fundamental things. Ishte për mua, thot, deri diku surprizuese fakti që Putin përmendi në konferencën e tij për shtyp edhe biseda që kishin bërë dhe që kishte përmendur edhe të emën e Biden. Just letting him know where I stood, what I thought we could accomplish together. Gjithë ky takim nuk përfshiu theksonte le të themi kërcënime, por thjesht të bëja të qartë pozicionit se ku qëndroja unë dhe ku qëndrojnë Shtetet e Bashkuara. He hopes that we're able to maintain some peace and security, and I said that has a lot to do with Putin me deklaroi se shpresonte që të ruanin sigurinë dhe paqen dhe unë ju përgjigja se ka të bëjë shumë. Kjo ruajtja e paqes dhe sigurisë ka të bëjë shumë me ty dhe me pozicionin që mban ti. And economic security or physical security to the people of Syria and Libya. So we had those discussions. Afrimin e sigurisë ekonomike dhe politike në shumë rajone dhe përmend edhe rastin e Sirisë, të Libisë dhe të rajoneve tjera. You say that you didn't issue any threats. Were there any ultimatums made when it comes to ransomware? Theksove që nuk ishte asnjë kërcënim. A kishte ultimatume? Working groups on Russian meddling and on cybersecurity. Dhe si konsideroni le të themi përpjekjet për kibernetiken. Criminals on Russian territory, they didn't do it. I don't think ne kemi kërkuar më përpara që të ose kemi kërkuar nga Rusia që të gjitha ata kriminalë të cilët qëndrojnë pas sulmeve kibernetike dhe ransomware të burgoseshin, por ata nuk e kanë bërë një gjë të tillë. And so I think we have real opportunities to move, and I think that mendoj se pas këtij takimi ne kemi shumë mundësi për të ecur përpara në këtë aspekt. Started thinking, you know, this could be a real problem. What happens if that ransomware outfit were sitting in Florida or Maine,
and took action, as I said, on their Ajo çfarë ka ndodhur më përpara, le të themi në Florida ose në sulmet kibernetike, tregojnë se kemi të bëjmë një problem të vërtetë. We do that, but like, whoa. So it's in everybody's interest that these things be acted on. We'll see, though, what happens from these groups we put together. The third one, yes, go ahead. Mr. President, when President Putin was questioned today about human rights, he said the reason why he's cracking down on opposition leaders is because he doesn't want something like January 6th to happen in Russia. Duat të qëndroj pak të deklarata drejtave të njerëzit. Putin gjatë konferencës u shpreh se ne po kundërshtojmë liderët e opozitës sepse nuk duam të ndodhë një gjë në 6 janar. Është një krahasim qesharak. Sepse ne kishim të bënim me një grup kriminalësh të cilët u munduan të marrin në kontroll Kapitolin. Por nuk ka krahasim me ca njerëz të cilët nuk lejohet që të qëndrojnë për baziket, për liritë bazike. President Putin said he was satisfied with the answer about your comment about him being a killer. Could you give us your side on this? What did you tell him? Çfarë e pyetsin për komentin e tij të mëparshëm ku e quante si vrasës Putin? Do you believe you can trust him? Look, this is not about trust. Kjo nuk ka të bëjë me besimin. Verification of self-interest. Ka të bëjë më shumë me qartësimin e interesave. Virtually almost anyone that I would work out an agreement with that affected the American people's interest, I don't say, well, I trust you, no problem. Nuk I them askujt në cili mund të ndikoj në politikën dhe interesat amerikane, thjesht të besoj dhe kaq. Igor, Radio Free Europe and Radio Liberty. Hello, Mr. President. Hello, Mr. President. You want to go in the shade? You can't. Can you see? Thank you. Yeah. All right. Yeah. So I think you know attacks in civil society and the free press continue inside Russia. Yes. For example, Radio Free Europe. Yes. Radio Liberty, Voice of America, Current Time TV channel where I work. Në Rusi vazhdojnë sulmet le themi ndaj agjensive të lajmeve ndërkombëtare ku përmendet edhe Radio Europa e Lirë. Russia 30 years after President Yeltsin invited us in. My question is, after your talks with President Putin, how interested do you think he is in improving the media climate in Russia? Dhe e pyetsin se sa interesuar është Putin për përmirësimin e klimës për media në Rusi. In terms of how much interest does he have in burnishing Russia's reputation? That is viewed as not being contrary to democratic principles and free speech. Mendoj se sa That's a judgment I cannot make. Nuk mendoj se mund të jap një le themi një gjykim se sa interesuar është Putin për të mos le themi dëmtuar imazhin e Rusisë në lidhje me ruajtjen e fjalës lirë dhe imazhit të Rusisë në këtë. It's a very different approach. You know, there's a couple of really good biographies. I told him I read most everything he's written and the speeches he's made, and I've read a couple of very good biographies, which many of you have as well. And I pointed out to him that Russia had an opportunity, that brief shining moment after Gorbachev, after things began to change drastically, to actually generate a democratic government. But what happened was it failed, and there was a great race among Russian intellectuals to determine what form of government would they choose and how would they choose it. Dhe ka pasur le themi një luftë ose një luftë në thonjza në lidhje me atë se çfarë rrugë do të nxjerrë vendi. A major international power when it's been totally united
Dhe Putin ka arritur në përfundimin se Rusia ka qenë një fuqi ndërkombëtar, një superfuqi në kohën kur ka arritur që të jetë e bashkuar totalisht. Dhe duke filluar që nga koha e revolucionit rus. Great power is to in fact unite the Russian people on just the strength of the government. The government controls, not necessarily ideologically, but the government. Mendoj se ajo çfarë Putin ka zgjedhur në këtë rast është që të mbajë të gjithë rusët të bashkuar duke përdorur kontrollin qeveritar. But I do think it does not lend itself to Russia maintaining itself as one of the great powers in the world. Conversation today, did you, in terms of the red lines that you laid down, is military response an option for a ransomware attack? And President Putin had called you ushtarake, le themi të mundshme, ose biseda në lidhje me ndërhyrjen ushtarake? Do you now have a deeper understanding of him after this meeting? Ose arritët të kuptoni më shumë në lidhje me atë për atë se çfarë ka ndodhur? No, we didn't talk about military response. Nuk kemi folur në lidhje me shpenzimet ose investimet ushtarake.